Nga dur, sekretarin detyr i Partisë Demokratike, Angelida Libeja i ka hequr paralele mes liderit historik të SDA-s, Sali Berisha, e ish kryebashkiaku socialist Van Gjush Dako. Gjatë një takimi me qytetarët, Libeja i deklaroi se as Berisha dhe as Dako nuk hetohen nga drejtësia dhe pse janë shpallur non grata, pasi mbrohen nga kryeministri Edi Rama. Aleatët perëndimor Shqipërisë kanë shpallur zyrtarisht non grata, sipas llogaritë etnike se mund të jenë edhe më shumë, 6 qytetar shqiptar. Njëri është në Durrës, Van Gjush Dako, dhe tjetëri është në Tiranë, kryetarin historik, ish kryetarin historik Partisë Demokratike Sali Berishën. I kanë shpallur non grata me akuzat qarta, duke treguar se si e kanë dëmtuar interesin publik dhe vlerat demokratike këta njerëz. Por askush nuk i prek. Drejtësia nuk merret me ta. Dhe a dini pse? Ka vetëm një shpjegim. Sepse imbron Edi Rama. Sipas Sali Berishës, lideri i mazhurancës Rama preferon si kundërshtar politik Sali Berishën, pasi mund lehtësisht. Në posterin e madh të fushatës, nxjerr veten përballë Sali Berishës dhe Ilir Metës. Këta janë kundërshtarët e tij? Jo, miqtë mi. Këta nuk janë kundërshtarët e tij. Këta janë oksigjeni i tij, janë varka e shpëtimit të tij. Me kundërshtarë të tillë si Berisha edhe Rama, Beta, Edi Rama nuk ka garë fare. Si pas Sali Berishës, në mënyrë që Rama të rëzohet, duhet që opozita të mos përfaqësohet nga Sali Berisha dhe Ilir Meta. Regjimi Ramës, miq, zonja dhe zotrinj, do të marrë fund, jo kur të ikë Edi Rama, po kur të ikin arsyet sepse vazhdon të rri aty Edi Rama. Berisha dhe Meta, alianca atyre laramane kuqe blu. Për këtë arsye, sipas Sali Berishës, sfida e Partisë Demokratike sot është të ndërtojë një opozit vlerash të orientuar drejt perëndimit.